Fillojmë më gjerësisht dhe do të ndalemi në ngjarjen e rëndë që tronditi opinionin publik në fshatin Shenevlash të Durrësit, ku djali akuzohet se ka vrarë të atin e tij dhe më pas se ka hedhur në pus dhe e denoncoi të zhdukur. Pas arrestimit të Esmerald Ballës, ky i fundit pranoi krimin dhe tha se sherri nisi pasi ati kishte vjedhur parat nga kursimet e familjes. Ne do të marrim më shumë detaje pasi është arrestuar dhe një tjetër person i cili ka ndihmuar në krimin monstruoz të Shenevlashit. Kemi kolegun Aldo Mustafa. Përshëndetje Aldo, cilat janë informacionet e fundit, ju ndodheni në vendin e ngjarjes, në fakt në zonën e Shenevlashit, aty ku ndodhi edhe krimi monstruoz një ditë më parë. Ju përshëndes atëherë në... Po Aldo. Okej, punë sekondash, sepse kemi munges të audios, do të rilidhemi sërish nga vëndi njarjes, ku një ditë më parë u zbulua pra krimi monstruoz, pas i vrasja kishë ndodhur disa ditë më parë gjatë muajt gusht, ku djali ka pranuar në dëshmin e ti për para oficerve të policisë të qarku të Durrësit, se ka qënë ai ekzekutori i babaj të ti dhe në pas e ka hedhur në këtë pus, si që jemi duke e ndjekur. Pra, ky është pusi ku është hedhur trupi pa jetë i babajt të Esmerald Ballës nga ky fundit që ka pranuar më pas edhe krimin, madje ka dhënë detaje se si ka nisur sherri, por gjithsesi ja vjojnë hetimet nga ana e policisë dhe nga ana e prokurorisë, ndërkohë që vetëm pak minuta më parë policia e Durrësit ka bërë me dije se ka arrestuar dhe një tjetër bashkëpunëtor që ka marrë pjesë në krimin e rëndë që ka ndodhur në Shenevlash të Durrësit, është një 25-vjeçari arrestuar nga ana e policisë si bashkëpunëtor me Esmerald Ballën. Pra, është ky zhvillimi i fundit që vjen nga ana e autoriteteve në qarkun e Durrësit pas ekzekutimit të Enver Ballës, i cili pasi është vrarë nga djali i tij, është hedhur pikërisht trupi pa jetë në këtë pus. Ndërkohë që familjarët e kishin shpallur atë të zhdukur, po vjojnë hetimet në mënyrë intensive për të hedhur dritë dhe për të dokumentuar dhe zbardhur të plot ngjarjen e rëndë që ka tronditur opinionin publik në fshatin Shenevlash të qarkut të Durrësit, ku djali ka ekzekutuar babain e tij Enver Balla. Janë këto informacionet e fundit. Ndërkohë në vendin e ngjarjes ndodhet kolegu ynë Aldo Mustafa, i cili ka mbledhur dhe informacionet të tjera shtes, sigurisht edhe duke na i përcjell në këto momente. Përshëndetje edhe njëherë Aldo. Ju përshëndes atëherë në vazhdim të informacioneve të reja në lidhje me vendin e ngjarjes. Ndodhemi në këtë moment pranë pusit ku është hedhur trupi i pajetë i Enver Ballës. Pusi ndodhet pikërisht pas meje, ndërkohë që ishte i mbuluar me disa dërrasa dhe ka një thellësi afro 3 metra. Zona ku ka ndodhur groposja, le të themi. Po. Kjo është zona që ne jemi duke e parë edhe njëherë në këto pamje të përcjella nga kolegu ynë Aldo Mustafa, i cili ndodhet në vendin e ngjarjes dhe pikërisht në këtë pus është hedhur trupi i pajetë i Enver Ballës, i cili është vrarë nga djali i tij dhe ky fundit ka pranuar edhe krimin përpara oficerëve të policisë. Janë detajet e tjera shtesë që vijnë nga ngjarja e rëndë që ka ndodhur në Shenevlash, ku një ditë pas zbulimit të krimit monstruoz, policia vetëm disa minuta më parë ka arrestuar bashkëpunëtorin e Esmerald Ballës, i cili e ndihmoi për të transportuar trupin e pajet të babait të tij Enver Balla, duke hedhur në këtë pusjen e pampra dhe ngjarja ka ndodhur pranë një stani në zonën e Shenevlashit. Ndërkohë gjatë kontrollit në banesë, shoku të autorit i janë gjetur 145.000 lek. Detajet e tjera që vijnë nga Durrësi janë se familja Balla kishte në fakt një llogari të përbashkët 7.5 milion lek dhe konflikti me sa duket ka nisur pikërisht për këtë gjë. Por ka dhe detaje shtesë. Shkojmë edhe një herë tentojmë me kolegun Aldo Mustafa. Po Aldo. Përshëndetje Aldo. Okej.
Mirë, ne do të tentojmë të rilidhemi edhe njërë me kolegun Aldo Mustafa, i cili ndodhet në vëndin e ngjarjes dhe na përcjell informacionet e fundit, nërko që këto janë edhe pamjet të cilat kanë mbritur në redaksin tonë. Ndërko që po vjojnë hetimet për ngjarjen që kanë ndodhur në Shenevlash të Durrësit, ku autori vrasjes tashmë ka pranuar krimin është Esmerald Balla, 30 vjeç. Ai ka deklaruar në polici. Vrasja e babait është bërë pa dashje, sepse ai tentoi të më vrasë mua dhe në momentin kur po mbushte pistoletën për të më vrarë, unë mundova t'ja hiqja pistoletën nga duart, por ai bëri qitje të pavullnetshme dy herë duke i shkaktuar vdekjen. Mirë, kam edhe një herë kolegun Mustafa, përshëndetje edhe një herë Aldo. Ju përshëndes atëherë, siç edhe po tregonin pak më parë vendin e ngjarjes, sa familje ndodhet kushti ku është hedhur trupi i pajetit ndër ballët, ndërkohë që në një distancë rreth 700 metra larg nga zona ku ndodhemi aktualisht, është kryer edhe vrasja ku duket se Esmerald Balla në një debat me teatrin ka deklaruar tashmë në polici se në momentin që ndodheshin pranë tokave të tyre, pra në këtë zonë që ju shihni edhe në videot të cilat janë duke përcjellë nëpërmjet operatorit ton, ka ndodhur një debat ku siç deklaron dhe Esmerald Balla, babai i tij ka marrë armën dhe ka tentuar të qëllojë drejt të tjerit, por ndërkohë duket se djali i tij që ka shpërpjekur t'ia heqë armën nga dora, ka qëlluar, arma ka shtrepur dhe kështu është qëlluar Ender Balla, është deklarata kjo e vënë nga Esmerald Balla në drejtorinë vendore të policisë të qytetit të Durrësit për ballë hetuesisë të këtij qyteti. Dhe më pas duket se kemi të bëjmë edhe me një person tjetër që përfshir në këtë ngjarje, i cili është Edison Braj, një 25 vjeçar, i cili ka ndihmuar Esmerald Ballën të transportojë trupin e pajetës së teatrit në një distancë të 700 metrash nga rruga, në këtë rrugë që ndodhet pa ngjarja drejt pushtit, ku ne kemi përcjellë edhe pamjet në mënyrë të vazhdueshme ditën e sotme. Pushti duket se është i shembur në pjesën e jashtme të tij, duke dinë nëse kjo ka qenë ekzistuese përpara apo pjesa e jashtme e shembur vetëm për të bërë të mundur ta hedhjen e trupit në të pushtë, ndërkohë që pushti ka qenë i mbuluar me paletat dhe drasat që mund dallohen në pamje dhe gjithashtu e plasmas të pjesën e sipërme të tij, çfarë ka bërë në fakt që të ishte e vështirë fillimisht për policinë të bënte zbulimin, pasi një situatë, le të themi një gjë e tillë, objekti i tillë ndodhet në zona të ndryshme në këtë tokë dhe duke se mund të ketë dhe pushte të tjera të cilat mund jenë të mbuluara. Deri më tani, drejtoria vendore policisë të qytetit të Durrësit ka deklaruar se në fakt Edison Brahaj, djali i cili është 25 vjeç dhe që ka ndihmuar në transportimin e trupit pikërisht në këtë pushtë, duket se e ka mohuar që e ka kryer krimin, por nga deklaratat e drejtorisë vendore policisë të Durrësit nëpërmjet mënyrave proaktive dhe metodave të sofistikuara, ata kanë vërtetuar që është pikërisht 25 vjeçari ai që e ka ndihmuar Edison Esmerald Ballën për të larguar trupin e teatrit të vrarë dhe për ta hedhur në pushtë. Ndërkohë që Esmerald Balla deklaron në drejtorinë vendore të policisë të qytetit të Durrësit se për sa i përket vrasjes ka qenë i vetëm që ka kryer pra edhe transportin e trupit dhe gjitha. Pra ka një mohim nga ana e autorit dhe nga ana e personit i cili dyshohet se ka ndihmuar në largimin e trupit nga vendi i ngjarjes për këtë bashkëpunim, por që siç e deklaruam edhe më herët, drejtoria vendore e policisë së qytetit të Durrësit ka konfirmuar se tashmë kjo ngjarje ka të përfshirë dy persona, deri në informacionat që kemi deri në këtë moment. Edison Brahaj, duke se është një shok i Esmerald Ballës. E të atit nga ana e djalit, çfarë ka deklaruar ai më shumë detaje për para policisë? Okej, okay. Aldo nuk e di a më dëgjon, cili ka qenë motivi dhe shkaku, çfarë ka deklaruar pra djali pas ekzekutimit babait në polici? Deri në këtë moment në lidhje me motivin e kësaj ngjarje, duket se ka të bëjë me një shumë parash e cila mungonte në pasaportën e shtëpisë. Fillimisht djali Esmerald Balla në deklarimin e tij në drejtorinë vendore të policisë të qytetit të Durrësit për humbjen e babait të tij, ka deklaruar se babai i tij ka marrë një shumë të konsiderueshme parash dhe është larguar.
Ta kaqë ka qenë një situatë tjetër në fakt e cila ka ngritur dyshimet e policisë që kanë të bëjnë me një vrasje brënda familjes pas i vëllai tjetër i cili jetonte në Itali ka marrë një mesazh nga një adresë e rreme në Instagram ku i thuaj se babai është larguar për pushime dhe nuk do të kthehet. Menjëherë vëllai nga Italia është në Shqipëri për të vazhduar më tej denoncimin pranë drejtorisë vendore të policisë dhe këtu duket se policia ka konstatuar se në fakt ky mesazh është dërguar nga Esmeral Balla në përmjet të tabulatëve telefonik dhe verifikimeve që mund të kjen nga ana e sektorit të timit kibernetik. Nga këto verifikime, policia me njëherë ka njësur tërkimet dhe është përpjekur të bëjë zbardhje në detajeve dhe më tej, vetëm në ditë më parë, Esmeral Balla ka panuar që ka qenë ai që ka kryer vrasjen. Duket se motivi kryesor që përmendet deri në këtë moment është pikërisht shuma e parave të cilat mungonin, por që Esmeral Balla deklaron se parat i ka harxuar i ati i ti me thema të tjera. Ky është varianti që del deri në këtë moment nga Esmeral Balla dhe hetimet në drejtorinë vendore të policisë të qytetit të Durrësit, por që nuk është marrë i mirëshëm tetësisht ky variant pasi po hetohen dhe pista të tjera të mundshme atë të marrë së lekëve nga ana e Esmeral Ballës dhe kryerjes së ngjarjes tan në mënyrë të anafillt. Janë dy deklarata të cilat rezultojnë kontradiktore në fakt me deklaratën e tonë tre javë më parë dhe në atë të dhënë një ditë më parë, por që nuk të shmangin le të themi emrin kryesor të autorit që është Esmeral Balla, pasi ky i fundit e ka planuar që është pikërisht ai që natyrë zot. Ndërkohë Enver Balla për cilët sot për mbanesën e fundit kishte një reagim djedh në rrjetet sociale dhe nga vajza e tij ka mbritur në Shenevlash pasi jetonte jashtë. Deri në këtë moment e kanë bërritur një pjesë e konsiderueshme e familjarëve të familjes Balla, ndërkohë që në orën 4 të pasdites së sotme pritet të kryhet në përcjellja në banesën e fundit të shëndetit të Enver Balla, teksa pritet dhe familjarët e tjerë të mbërrin në këtë banesë. Ndërkohë nga ana e policisë janë marrë në pyetje edhe bashkëfshatar apo komshi apo të njohur për të mësuar më shumë për familjen Balla apo ende. Për sa i përket hetimeve të policisë, sigurisht hetimet janë shfryer edhe në familjar apo njerëz të afërt apo persona me të cilët mund të kem kontaktuar për herë të fundit Enver Balla dhe Esmeral Balla, por nga deklarimet e deri më tashme rezulton se asnjëri prej tyre nuk kishte dëgjuar për një situatë konfliktuale në familje apo për një situatë të ngjashme problematike. Siç ka deklaruar edhe vetë Esmeral Balla në polici, të paktën deri më tani dhe nga hetimet që janë kryer, ai ka deklaruar se shtepja armës është bërë pa dashje, nuk ka qenë qëllimi, ti ka dashur vetëm të largoj armën nga dora e fjatit i cili donte ta qëllonte, por që duket se ka qenë goditje fatale. Gjithsesi verifikimet e mëtejshme presin nëpërmjet edhe hetimeve që po kryen dhe akte ekspertizave për këtë aspekt pritet të verifikohet nëse kemi të bëjmë vetëm me qëllimin e një plumbi apo disa plumbave dhe kjo mënyra se si plumbi mund të jetë depërtuar në trup mund të verifikojmë mëtej nëse kemi të bëjmë me një goditje rastësore apo që ka qenë në një situatë konflikti ku djali është përpjekur të heqë armën të atit apo nëse ka qenë diçka e përllogaritur dhe e qëllimshme. Mirë, faleminderit. Faleminderit Aldo për gjitha këto detaje dhe informacione. Do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje gjatë edicioneve tona informative. Ishim në fshatin Shenevlash të Durrësit në raportimin e kolegut tonë atje Aldo Mustafa, i cili ndodhet në vendin e ngjarjes, pikërisht pranë në banesës ku ndodhi edhe ekzekutimi i Enver Ballës. Ndërkohë që një fëmijë e familjes Balla është shokuar nga ngjarja, ajo është shprehur se familja Balla ishte një familje e mirë dhe nuk ishte problematika, por mos denoncimi zhdukje së krye familjarit kishte bërë që edhe ata të dyshonin se bëhet fjalë për një krim brënda familjes. Pra, bëhet fjalë për një krim brënda familjes u shprehen ata një ditë më parë. Ndërkohë, policia ka arrestuar sot edhe një tjetër person bashkëpunëtor. Por çfarë ka deklaruar fëqinja e ndjekim pak të plot deklaratën e saj pas ngjarjes tronditse. Ka hum, ka hum, ka hum. Sa dit ka që thonë që ka hum? Dini gjë? Ka një dy, ja. Po merë një mikrofon. Ka hum. E pa, se po vjen, se po vjen, ne. Ata, që ku nuk bënde në cimbo. Në gjohëm që ka hum, ka hum. Në dorë në amë, se po ka vjetë 70 milion lekë shpi. Po. Se edhe.
Mam i ka morë dega. I martoj një të funi të anena thiri dasë, në bon dasë. Por këna që, një mi shoku. Sa fëmi janë gjëse? Ka dy qona ka në Itali, një një vë ka këthy. Kjo është jetë mërshna. Qasë për njëmë, të veshë, qasë për në shofin të sy. Nuk kanë pas kënjë, në fatë një.